Kam 35 vite që punoj në shtetin italian. Ka shumë kohë, sidomos pas 10 vitet e fundit, që ne shohim ndryshime të mëdha në saj qeverisë që drejtohet nga kryeministri Edi Rama. Ne na merr malli për ta pa këtë vend dashur, sepse na ka bon kryeministri e qeveria që ne t'i afrohemi dhe jo t'i largohemi vendit tonë. Me bukurinë e madhe që na ka sjell, me punë të mëdha që ka bën, me rezultate të mëdha që kena pas prej kryeministrit Edi Rama. Të gjithë së bashku ta ndërtojmë shtetin siç mendon kryeministri Edi Rama. Na përgjithë neve si diaspora që nuk jena dakord. Ne jemi poshtë zhvillimeve të huaja. Të huaja. Ne si diaspora kemi dhënë votën Edi Ramës. Falë Edi Ramës ne jemi të lirë në Europë. Punojmë kudo, shkojmë kudo. Ne nuk duam të përzihen vëllezërit kosovarë në protestat tona. Duam të zhvillohet veni, edhe të ecim përpara, të shkojmë drejt Europës. Ne duam Europën.